A vendan mosken tutesh për virusit apo rruhesh për dënimit policit? Jo, ne as nuk runa për virusit, as nuk tutna për policit se kam vakcinat, po tutna që e helmoj dikon tjetër. A ke mona dënim për policis për fillimit pandemis? Ja. Jo. Po ju zotni? Njëjtë. Shkina që mu tutë për policis, dhe kërin dëtyrën e vete. Me gjithse, kisha thonë për personat që jenë të hecë vetë, së është bashkë do me thonë me pas maskën, po aja është me një me jemi. Nuk rruna asë prej njënës, asë prej tjeres, me të kalëzut drejten, veç po më duhet me jetë shpet, me më nërë policit, duhet 50 minuta më nërë qëtu, dhe i të mashu e denimin, o kohë humbje, sa po këtën, e kushton koha ma shumë, prandaj peve maskën. Nuk me nëjë që maskën më mbron prej virusit, une jam duhan gji, patkirësisht, stuaj stop duhanit, hani mula, edhe kur ta qes këtë drejshune, a këtën, jam të këthy dioksid karboni që duna me thitë prap vetë edhe njerë. Për një orë me mujtë me majtë konstant maskën, ka mundësi pësoj asfiksia, vëtën, më ngordhi prej frimës teme. Që që maska nuk të mbrën, këta pëthejnë edhe këta dalë e vergjite pro-vaksave, mirë po këta tipat në alirë, të qesin moral jo duesh o ligjit të rëta. Kjo është arsuja pëse e këmë qitë maskën. Ja, prej virusit. A ke mona e dënim prej që hopë pandemija? Jo, kur, gjithë mund i këmë respektu masa. A vëndën maskën për njëruj dënimit policis, apo e vëndën për me njëruj të virusit? Unë maskën e nëj, për njëruj virusit, edhe normal për mësë më marë shqiptu nëj gjohë. A vëndën maskën njëruj dënimit policit, a vëndën për njëruj të virusit? E, këtë dyja, se dy vytjet këtë gjëtë mira janë. Vëllohi për shëndet temin, se ju për milet. A ke morë dënim në erë për mos? Ja, kur. Shko në ojë? Ndash me qitë qitë, si së dënë, do të me mbrojtë. Si së mbrojtë, është e kush do me të mbrojtë dy. Dhe që kofta ja i naltë. Dyja do të me respektu. Mas pori virusi, se është vdek e prusë, po edhe policinë do të me respektu. Se shteti, kur të urnën me bënd një qka, shteti gjithmonë interesohet për të mirën e të tipë ofte. Na duhet me respektu shumë në shmetit polisit. Po, për më do këtë me shme polici nuk është interesant, atë duhet me pas pak vetëdijen matë zhvillu me një vend matë të artë. Jo morën më ndoj që me parandalu virusin. A ke morën edhe në përmos? Ju dojë me tani ju, sepse kem qenë strekt, ju pëm përmboj gjithmonë. Virusit, po dhe pej policit, dyjet bashkan gjitën, edhe mirën për neve. A ke morë dënim në erë për mos? Jo, jo. Jo, është krejt problemi që na nuk dim kur gja, rrëth këti problemi, për na duhet jemi ata që duhet të ndërgjëm këshilat e njerëzve cilë të në kompetent për këte qështje, ministrisë, shëndetësisë, qeverisë, dhe si të tilë, duhet jemi ata, se ata nuk gëzojnë me në rajtë neve, nuk gëzojnë me në mashtru, nuk gëzojnë me bon popull të vetë një diqka që nuk është e vleshme për ta, dhe për neve. Për këtë arsye, për respektoj ligjet e një shteti që e kom kryu unë, me gjak, me mund, me djez, me gjitha. Drejtën me thonë për të dyat, edhe normal që duhet se cili me koni vedishëm, se maska truhet, kështu për thëtë mjekësia. Për normal edhe dënimi, se s'po ki qare, se s'mujna me dhonë pare, ba di dhonë, dhe me dhonë, unë e vënoj për dy arsujtë.